Jemi rikthyer, Departamenti Amerikan i Shtetit ka deklaruar se nuk mbështet asnjë ndryshim në statusin aktual të urës së ibrit në Kosovë. Hapja e urës për lëvizjen e automjeteve tani rrit potencialin për dhunë dhe vënë në rrezik popullatën vendase si edhe ushtarët e KFOR-it. Përfshirë amerikanët, të cilët po punojnë për të mbështetur paqen dhe sigurinë në Kosovë, raportohet të ketë thënë një zëdhënës i Departamentit Amerikan për mediat. Dash i kërkon qeverisë së Kosovës që të përmbahet nga veprimet e një anshme dhe në vend të kësaj ta trajtoj çështjen brenda kornizës së dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Këtë qëndrim e ka argumentuar edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovener, i cili tha dje se ekziston një rrezik real i lidhur me hapjen e urës në Mitrovicë në këtë kohë që mund të ndikojë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshirë ata amerikanë.